sot është një fest, është përmbyllja një muaj, rreth një muaj që ndodhim përballë Bashkisë Durrësit, me këtë fush kaq të bukur me standarde ndërkombëtare dhe që kemi vendosur në dispozicion të gjithë fëmijëve dhe të gjithë komunitetit Durrësit për të argëtuar për të lozhur basketboll, për të ofruar sa më shumë fëmijë, për të larguar të gjithë fëmijët nga rruga, për t'i ofruar drejt sportit dhe aktiviteteve që i bën mirë shëndetit të tyre. Sot është dita e fundit që ne ndodhemi përballë Bashkisë Durrësit dhe faktikisht kemi vendosur një tip të rekordit 8 orë basketboll dhe do lozim nga ora 7 deri në fund në darkë vonë. Dhe gjatë gjithë kohës do kemi gjithë grupet e fëmijëve të akademisë tonë, aktualisht kemi shumë fëmijë që bëjnë stërvitje në akademinë tonë, dhe të gjithë do lozim basketboll, do bëjmë stërvitje, do zhvillojmë pak më vonë stërvitjen e ekipit të parë. Dhe gjithë kjo në ritmin e muzikës, kemi marr DJ sot, kemi mbështetjen e birrës Korça që ndodhet sot me ne dhe është kënaqësi shumë e madhe që ndodhet në këtë ambient kaq të bukur dhe përmbyllje një aktiviteti veror që i dha shumë gjyra besoj qytetit dhe të gjithë komunitetit është vërtet shumë i kënaqur. Aktualisht kur e filluam këtë iniciativë, normalisht kishim dyshimet tona, por kemi vënë re që shumë prindër, shumë fëmijë janë të interesuar, ka dëshirë, shumë prindër nuk dinë ku të çojnë fëmijët mas ditëve të krijojnë ambiente të kushte të mira për të stërvitur dhe për të marrë me aktivitet sportiv, kështu që mendoj që iniciativat e tjera duhen sa më shumë. Dhe kjo iniciativa e Akademisë Sportive Gruga Baskësh është iniciativa parë private në aspektin që edhe të investimit që është bërë për fusha që ne kemi zhvilluar dhe kemi investuar në flakë të Durrësit, tek shumë afër Durrësit dhe mendoj që është diçka shumë e mirë që shërben komunitetit dhe të gjithë prindit janë vërtet shumë të kënaqur dhe sa më shumë fëmijë po vinë çdo ditë më shumë duke ofruar basketbollin. Duke qenë se Goga Basket është një investim goxha i ri, privat, dhe duke qenë se është realisht një investim goxha i mirë nga presidenti jonë Ingli Goga, duke marrë parasysh që kjo është diçka njerësi për Durrësin, shoh që ka realisht shumë afrimitet ndaj fëmijëve. Sot kemi organizuar një event, duke marrë parasysh që ne kemi disa grup moshe, skuadrat ndryshme që ne afrojmë tek akademia jonë, dhe në këtë dhe mënyre kemi bërë që stërvitja jonë të zhvillohet këtu, për të pasur dhe më shumë shikushmëri nga fëmijët e tjerë, pse jo të afrojnë afër nesh.